Në mbledhjen e Komitetit për Politike e Financa është diskutuar sot për disa propozime, të cilat morën edhe aprovimin për t'i dërguar në seancën e radhës së Kuvendit Komunal. Si vjet nga Drejtoria e Bujqësisë do të ketë 100.000 euro më pak në subvencione. Drejtori i Bujqësisë Burim Bajrami ka treguar se si do të jetë përkraja për bujqë e fermer. Si çdo fillim vit, kemi propozuar vendimin për ndarjen e subvencioneve në rëmin e bujqësisë. Janë të specifikuara edhe projekte të cilat synojmë të implementojmë gjatë këtij viti, me qenë se kemi pas restriksione, me thonë, të kategorisë subvencione, këtë vit i kemi 100.000 euro më pak në këtë kategori, mirë po jemi mundu që projekte të cilat i kemi implementuar gjatë vite, ti implementojmë edhe si vjetë, duke e shfrizuar edhe mundësit tjera bugjetore dhe kategorit tjera bugjetore që i kem mbrana drejtorisë e bujësis. Ky propozim zgjoj diskutim edhe nga pozita e opozita. Na si pjesë e pozitës e kemi ngrit zonën edhe atëherë që do të bugjeti i ferizorit. Këtë vetë ka orë realisht me 1 milion euro më pak për investimin komunal. Për arsye se si që deni, rruga do të janë rritë. Rreth 4 milion euro, do thot mbi ose nën tash nuk e di sakt, mirë po buxheti është rrit vetëm 3 milion euro, që i bjanë që 1 milion do thot nga këtë rast, nga subvencionet e bujqësisë, nga pjesa infrastrukturës, do thot është dosht me shku për më mbulu po rritja e pogave, prandaj mendoj që është dosht me ngrit zonin ma herët, më mendoj që komuna prap ka bo një pun të mirë që nuk e ka reflektu këtë zbritjen, bugjeti do të thotë me një mos shumë të madhë të subvencionet, do të thotë vetëm 100.000 euro, mendoj që nga 1 milion euro mungesë që është, mendoj që është korrekt. 460.000 euro bugjet, tashmë po na vjen me 400.000 euro. E para, që ka për neve është e papranueshme, ndërsa se i përket edhe mënyrës së ndarjes, këtu vetë drejtori që i ka ndarë në format, edhe që mekanizmi i ri bujqësor është i domosdoshëm për punë, Nërsa sa i përket e kultivus të serav, i bie që i bazuar me mundësit bugjetore, që i bie në dorë profesionale, ku fermer të në punojnë mas shumë të nuk është në dorë mirë. Pra ndaj nëse ndohë 100 mjerë të serat, e 150 mjerë të mekanizmi bujësur, për edhe ti e din që mas shumë të edhe kultivus të në që përujnë, nuk mund të jetë në të serat, po thuaj se e njëjtë me mekanizmi bujësur. Njëjtë në nuk do të avëtojmë këtë, pra arsye që zvëglimi i kësoj bëgjetit, në nuk jem kondër subvencionë, në vim kondër zvëglimit të bëgjetit për këtë kategori. Drejtori i zhvillimit ekonomik po ashtu ka bërë propozimin për të mbajtur diskutimin publik në të cilin do të merren propozime për orarin e barnatureve kujdestare. Lidhur me këtë çështje, ne kemi sjellë këtu për ta vënë në diskutim publik plotësim ndryshimin e rregullores vetëm për barnaturët. E cila mandej gjatë diskutimit publik do të shqyrtohet sakt se cila do të jetë forma më adekuate për caktimin e një orari që është i kënaqshëm për shumicën e banatore. Disa komuna i kanë marrë disa ndryshime në rregullore, përfshi edhe komunën e Prishtinës, gjithsesi ne do të marrim modelet më të mira dhe do t'i diskutojmë në diskutim publik bashkë edhe me banatorët dhe do të mundohemi ta gjejmë variantin më të përshtatshëm për ta. Në këtë takim u propozuan edhe disa vendime të tjera që kanë të bëjnë me ndryshime në parcela, orari i mbledhjeve komunale, ndërsa seanca komunale do të mbahet me datë 31 janar.